Gja ditës ka vazhduar asfaltimi rrugës Shaban-Gashi, një projekt të cënë banorët e kësaj zone e kanë mirëpritur prej kohësh. Ata madje e kanë falendëruar komunën për këtë projekt, duke thënë se më në fund po plotësohet një kërkesë që e kanë pritur prej shumë vitesh. Më në fund do shtu pas 63 vjetë. Do të thotë 63 vjet bartë në kënaq. Ti shtu parin zonë sa të kanë ikë. Gjithmonë sot është mirë ushtru. Gjithë kryetarët i falenderoj. Gjithë na kanë thonë kena më shtru, kena më shtru. Edhe na përzonsh edhe herë shkosh me kanjerë, u kthehemi po fjalë mirë na kanë thonë. S'kan mujt, s'kan mujt. Çe ky mujt i falenderojmë. S'ka shumë nevojë atyra për veç rrugës. Kanalizimin e kem, ujësiesën e kem, dritat i kem, çit i kem. S'na mungon çu tokë gjë. Në anën tjetër, ekzekutimin e punimeve në këtë rrugë nga afër ka përcjellur i pari Ferizaj Dagimaliu, ai ndër tjerë ka thënë se nevojat e investimeve në këtë pjesë i ka identifikuar qysh para 6 vitesh, madje sipas tij ka pasur edhe projekte konkrete, ndërsa ka kërkuar mirëkuptimin e qytetarëve për këtë vonesë, duke thënë se më në fund po përmbyllet me sukses ky projekt. Mos pari më mirë që jam sot këtu, për arsye që po ashtu i that ju, që këta qytetarë kanë pritur një kohë gjatë. Edhe në fakt ajo që unë dua të them në këtë rast është se këtu kam qenë para 6 vitesh. Edhe ku kam qenë para 6 vitesh kam parë që kjo lagje nuk ka të bëjë asgjë me atë që është pjesë e qytetit. Edhe pikërisht duke qenë kështu, kam pas përgatitur projektin e kanalizimit sepse ka qenë një gjendje shumë e rëndë dhe ne e kemi realizuar. Por në vazhdimin e projekteve që ka të bëjë me këtë zonë, unë kam pas planifikuar edhe rrugën e gjebistimit që pashtu lidhet me këtë lagje. Pastaj çështjet e ujësjellësit, kanalizimit dhe kjo shumë ka qenë dikun mbi 5 milion euro në bashkëpunim me qeverinë zvicerane dhe me Ministrinë e Zhvillimit Ekonomik. Ishte projektuar që të vazhdonte edhe asfaltimi i kësaj lagje dhe lagjeve të tjera që ishin lidhje me rrugën e gjebistimit, mirë po shpërtaru keq që nuk ka pasur vëmendjen e duhur zonat urbane në të kaluarën. Por ja që përmbyllim këtë investim dhe jam shumë i lumtur që po përmbyllim dhe më vjen shumë keq vërtet për qytetarët e kësaj zone që kanë pritur kaq gjatë, por unë edhe atëherë para 5 vitesh, para 6 vitesh isha i zotuar se do të përfundoj infrastrukturën në këtë pjesë dhe ja i erdhi momenti që vërtet ndihem i kënaqur që më në fund po e përfundojmë infrastrukturën në këtë pjesë në lagjin Shaban-Gashi, që është ndarë në dy pjesë. Vlera investimit është dikon mbi 70 mijë euro, por investimet në këtë zonë do të vazhdojnë sepse ju tashmë e dini që ne jemi të fokusuar në zonat urbane, në zonat të cilat ishin lënë anash dhe ju ishini që rrugët tona janë shumë të papastërta, pikërisht për faktin se në zonat urbane nuk ka qenë vëmendja e duhur e trajtimit të projekteve që duhet doni. Por ne do e bëjmë trajtimin e duhur dhe praktikisht do përfundoj këtë cikël i investimeve ashtu siç kemi potencuar me planifikimet tona. Si vjet do të trajtohen 127 rrugë, ndërsa pjesa tjetër do jenë në vitin 2019. Veç tjerash, kryetari Aliu ka potencuar se këto projekte po përmbyllen me sukses falë përkrajës e nivelit qendror dhe kursimeve që po aplikon komuna. Unë tashme kam shprehu këtë qëndrim, e kam shprehu edhe në mbledhjen e kuvendit të komunës pas komunikimeve që kam pasur me qeverinë e Republikës Kosovës dhe pas komunikimeve që kam pasur edhe me Ministrin e Financave, zotin Bedri Hamza, që ne të përmbyllim këto projekte, sepse dëshirojmë edhe të realizojmë projektet për interesat e qytetarëve, sepse nuk dëshirojmë që ata vazhdushëm të ecin e baltë, nuk dëshirojmë që ata vazhdushëm kjenë probleme me vëshime, sepse këtu në rrugën Shaban-Gashi ka posë probleme edhe me vëshimet, por në të njëtën kohë dëshirojmë të kursim edhe paron publike. Si bëtë kursimi parave publike në këtë rast? Bëtë sepse këto rrugë duhet të dojmës të mirëmbohen me zhavar. Dhe i dyni që investimet me zhavar nuk janë investimet që dëshme, kushtojnë, respektivisht shpenzohet paraja publike, por nuk bëtë zgjidhje për shtetarë. Dhe ne jemi marrë vesh me operatorët që aty ku punohet, të punohet dhe në finalizim të projektit dhe jo që së ojë zhavar dhe që të mbesin për vitet në vjem. Pra, projektet dëshirëm që të i përfundojmë mbi bazën e një planifikimi të tillë dhe mbi bazën e një realizimi të mbulesës financiare që është zotim i Ministrit të Financave, zotit Bedri Hamza. Ky projekt hyn në vazhdim të shumë projekteve urbane që po realizohen e që përbëjnë zotimin kryesor të kryetarit Aliu për përmirësimin e infrastrukturës në vetë zonën e qytetit.